5 nëntori 2020 ishte dita e fundit e Hashim Thaçit si president I Kosovës, pasi u nis në Hagë të Holandës për të përballur me akuzat për krime lufte në gjykatën speciale. Anisë I shkëputi angazhimet politike, Thaçi po përmendet për ndikimin e tij edhe pas kësaj periudhe. Organizata Amerikane Freedom House në raportin që flet për vitin 2021, jep vlerësime çuditse, duke I lidhur ish presidentin Thaçi dhe ish kryeministrin Ramush Haradinaj me krim e korrupsion. Ndonë se shtetin e drejtojnë kundërshtarët e tyre më të mëdhenj politik. Figurat e mëdha politike në Kosovë, përfshirë ish presidentin Thaçi dhe ish kryeministrin Haradinaj, kanë lidhje me krimin organizuar dhe korrupsionin e nivelit e lartë, të cilët luajnë rol të fuqishëm në politikë dhe kanë ndikuar në instalimin e liderëve kyç. Në anën tjetër, në të njëjtin raport lëvdohet procesi zgjedhor I 14 shkurtit ku vetëvendosje mori 51% të votave. Ndërsa thot se qeveria dhe presidenti u zgjodhën në procedura normale dhe të lira. Për këtë arsye demokracisë kosovare ju ngrit nota në 3.25, ani pse ende cilësohet me liri të pjesshme. Përmirësim për çerek note ka edhe në pavarësinë e gjyqësorit. Megjithatë, Freedom House thot se institucionet ende mbeten të dobta në luftimin e korrupsionit dhe kapjes së shtetit, ndërsa theksohet ndikimi I politikës në arsim. Po ashtu përmenden edhe ndërhyrjet politike në media. Raporti thot se Kosova mbetet e hapur ndaj ndikimeve të jashtme. Nota e përgjithshme për Kosovën në këtë raport është 56 pik nga 100 gjithsej.